Bashkia e qytetit të Krujës si ka dhënë titullin qytetar nderi gani prezës pas vdekjes me motivacionin për meritat dhe vlerat veçanta si drejtues dhe menaxher i suksesshëm i sektorit të rëndësishëm të ekonomisë shtetërore të rrethit të Krujës. Ai ka drejtuar ndërmarrje të rëndësishme ekonomike dhe më pas ka administruar dhe menaxhuar biznese private, duke greshëtuar në mënyrë të spikatur drejtimin korrekt të organizimit të efektiv me dashurinë, respektin dhe kujdesin e vazhdueshëm për njerëz të punës. Ceremoninë e qeli me Deliu, shefi i burimeve njerëzore pranë bashkisë Krujës. Titullin qytetar nderi e mori ndërzim djali Ganiut, Edrin Preza, edhe bashkëshortja Ganiut Liliana është shprehur e kënaqur dhe gëzuar për këtë titull pas vdekjes së të shoqit, i cili ka qenë intelektual i suksesshëm. Është obligim moral, ligjor dhe njerëzor në posisht të lajësi dhe nderë që vlidhemi sot për të festuar së bashku dhënien e titullit të lartë qytetar nderi i Krujës, njëri prej qytetarëve dhe intelektualëve të spitatur dhe të suksesshëm si kryus e zbatus të Krujës, zotit Ganim Preza. Ne ju jemi shumë mirë njohës për këtë vlerësim dhe ndërim që e bëtë babajton shtrejtëso, dhe në të njëtën kohë e të mundohemi që të gjitha do vlera dhe merita që i kështë të transhëmën dhe të përcjellin në shërbim të qytetit tonë dashur. Ju falenderoj për pjesëmarrjen të gjithë pa përjashtim edhe për këtë nder të madh që bëhet familjes tonë nga bashkia Krujë me vendimin e këshilltarëve të saj dhe kryetarit të bashkisë Artur Bushi. Në këtë ceremoni folën edhe bashkëqytetar dhe intelektual shok të Ganiut.